Një sallatë ka mjaftuar që mes vëllai e motër të nisë një sherr që përfundoi me plagosjen e të miturës nga djali 12 vjeçar. Ngjarja ka ndodhur në ishullin grek Rodos, në një familje shqiptare që jeton atje prej kohësh. Djali 12 vjeçar gjendej në kuzhinën e shtëpisë bashkë me motrën dhe mes tyre nisi një debat se kush do të përgatiste sallatën. Duket se grindja nuk ka qenë mjaftueshme, pasi i vogli ka marrë thikën dhe me të qelloi të motrën 11 vjeçare, 3 herë në trup. Vogëlusha më pas është dërguar në spital për kujdesin mjekësor. Avokati i familjes Stelios Aleksandris tha për mediat greke se buri i shtëpisë përballet me një situatë teje të vështirë. Ai humbi gruan e tij 9 vite më parë pas një sëmundje të rëndë. Avokati i familjes tha se kjo ngjarje ndodhi për një arsye të parëndësishme dhe gjatë një grindje fëminore. Të dy të miturit, vëlla e motër, u grindën se kush do ta përgatiste sallatën në tryezën e familjes, duke pritur që babai i tyre të kthehej nga puna, tha avokati. Babai 45 vjeçar kërkoi që autoritetet greke të lejojnë që familja të kthehet në Shqipëri, ku për të vegjlit të mund të kujdesen gjyshja dhe halla e tyre.